Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking në Top News. Në këtë pjesë të fundit do të diskutojmë mbi hetimet për ngjarjen e rënd, ekzekutimin në fund të nëntorit të Liridona Ademajt. Në fakt ka pasur një zhvillim pozitiv sa i përket të afërmve të saj. Një ditë më parë, vëllai Leonardi ka bërë me dije se udhëtoi drejt Suedis, ku takoi dy djemtë të mitur të Liridonës dhe Naimit. Ata janë tashmë në kujdesin social. Një ngjarje ende e veshur me mister sa i përket motiveve. Kujtojmë që pikërisht bashkëshorti i të ndjerës është i dyshuar i kryesor si organizator, teksa janë edhe dy persona të tjerë të arrestuar për këtë ngjarje si të përfshirë Granit Plava dhe Kushtrim Kokalla. Do diskutojmë në këto momente, kam kënaqësinë të kem në një lidhje të drejtë për drejtë ekspertin e sigurisë Bedri Elezi. Zotë Elezi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për gjithashtu për kohën dhe mundësinë. U njohëm përmes një postimi të vëllait të ndjerës për takimin që kishte realizuar me dy djemtë të mitur dhe sipas tij kishin vetëm një kërkesë të vinë të vendosin lule në varrin e nënës së tyre në Kosovë. Si mund të vijojë më tej çështja e fëmijëve sa i përket kujdestarisë? A dëshirojnë prindrit e të ndjerës që të marrin kujdestarinë dhe sa janë mundësitë në aspektin ligjor duke qenë se ata janë lindur dhe rritur në Suedi? Fillimisht më vjen mirë që u konfirmua ajo që neve kemi thënë së bashku, se fëmijët janë në Suedi dhe janë në nën përkujdese shtetërore. Dhe këtë tani e konfirmoi edhe vllai i të ndjerës, i cili kishte postuar fotografi dhe kishte shkruar se ka takuar fëmijët të cilët janë të vendosur në institucionin e përkujdeses së fëmijëve Bonjak në shtetin e Suedisë. Ne dhe jemi munduar që shfletojmë sa do kudo informacione dhe dokumente se si Suedia e ka organizuar dhe normativën e saj sa i përket çështjeve të tilla, dhe me sa i kemi kuptuar është shumë e vështira, po mund të themi është e pa mundur që familja e së ndjerës të marrë kujdestarin për fëmijët, dhe kjo bëhet fillimisht për arsye sigurie, nga se fëmijët janë vetëm shtetas të Suedisë dhe Suedia dëshiron që të ketë të gjitha, mund të themi, veprimet nën kontroll për të pasur një siguri pas një ngjarje të rëndë që ka ndodhur me familjarët e saj. E dyta është se është e vështirë që Kosova dhe familjarët e saj i ofrojnë kushtet, mund të themi, ekonomike, qoftë ato të edukimit dhe mirëqenjes së tyre, duke marrë në konsiderat të faktin se Suedia është një shtet i cili ka një program jashtëzakonisht të mirë sa i përket kujdesit së fëmijëve bonjake, veçanërisht rasteve të tilla siç është me familjen e Liridonës. Ndërkohë, për raste leje mund të jenë tek gjyshërit apo nuk keni informacion? Po, në fakt, pra me raste të veçanta. Po, neve kemi pyetur edhe për çështën e fjalë, me që në këtë rast familjarët e Naimit janë shtetas suedezë, ekziston mundësia që të njëjtit të parashtrojnë kërkesë për të pasur kujdestarinë e fëmijëve, dhe kjo ekziston në ligjin e Suedisë, ekziston mundësia që të marrin nën përkujdesje, por në rastin konkret në varet të faktit se ka pas një situatë të rëndë dhe ndoshta institucioni i cili merret me çështet e sigurisë mund të klasifikoj si serioze situatën e tërë sigurisë dhe nuk mund të i lejoj që të njëjtit të vendosin nën përkujdesin e familjarëve të domthonë të babait të qartë. Për sa kohë nuk është sqaruar edhe situata, nuk ka një vendim të gjykatës në lidhje me përfshirjen apo jo drejt për drejt të bashkëshortit të ndjerës dhe babait të fëmijëve. Absolutisht, kjo është problemi kryesor që unë besoj dhe në bazë të informacionit që kam siguruar, është e vështirë të kuptohet se cili ka qenë roli saktësisht përfshirja e babait të tyre në këtë rast, dhe gjithashtu se çfarë ka qenë marrëdhënia familjarëve të tij me në këtë rast me babain apo me të dyshuarin kryesor, dhe në këtë rast nëse familjarët kanë pas dieni për veprime që do të vinë ndaj tek kjo situatë, mendoj që Suedia nuk do t'i mundësojë edhe takimet me ta. Në fund të muajit shkurt, ne kemi diskutuar, zoti Elezi, edhe zhvillimin e fundit të vendimin e gjykatës për të shtyrë afatet e paraburgimit për Naim Murselin dhe dy të pandehurit e tjerë të akuzuar për ekzekutimin e Liridona Ademajt. Po, ndërkohë, në çfarë fazë është ecuria e hetimeve sipas dienis informacioneve tuaja? Ajo që deri më tani dihet dhe mund të themi se mund të konkludojmë është se
Prokuria e shtetit ka zhvilluar, është duke vazhduar zhvillimin e hetimeve, ka zhvilluar kontakte edhe me personat të cilët janë të dyshuara, me të cilët po provohet që të ofrohet bashkëpunimi, eventualisht që të njëjtit në rast se do të bashkëpunonin, do të konsiderohet si një mos lehtësuese paraqitje me ligjet në Kosovë, me kodin penal të Republikës së Kosovës, dhe njëkohësisht është duke pritur edhe materialet që do të vinë nga ndihma juridike ndërkombëtare, qoftë nga ato materialet të cilat priten për aktivitetet e tani më të dyshuarit në Murseli, si dhe rezultatet e pajisjeve të cilat janë dërguar në një shtet tjetër për të konfirmuar nëse në ato pajisje mund të gjenden, mund të themi, prova të cilat do të inkriminojnë apo jo këtë rast në Murselin, dhe çfarë ka qenë marrëdhënia atyre referu të dhënave që mund të gjenden në pajisjen, në telefonin, në celularin, këtë rast qoftë Liridonës apo edhe të Naimit. E qartë, duke se gjithë vëmendja është tek materialet që do të jenë pas zbardhjes së telefonëve celular të të ndjerës, por edhe bashkëshortit të saj. Po gjatë kësaj kohe kanë pasur persona të tjerë të cilët janë marrë në pyetje në cilësinë të njohurve apo dëshmitarve të mundshëm mbi konfliktet, mbi shkaqjet që mund të kenë çuar në vrasjen e të ndjerës. Deri më tani persona neve kemi informacion nuk ka zhvillimet të tila, si që thate dhe ju, zhvazhduar mosa e mbajtjes në arrest të dyshuarve, dhe kjo bëhet për shkak të rreziku të ikjes, ndikimit dëshmitar dhe dëmtimit të provave, dhe në këtë aspekt besoj që do të vazhdojë tutje me paraburgim, dhe nikosisht dej në ngritje në akt akuzës mund të kemi të njëjtit në mbajtje, dhe gjithashtu dim se deri më tani nuk është provuar që të komunikohet apo të intervistohet ndonjë person i cili është jashtë arrestit dhe i cili apo e cila mund të ketë informacione e të cilat informacione do të ishin të dobishme për rastin në fjalë. Me një fjalë, nuk mund të themi se prokuria deri më tani ka gjetur ndonjë dëshmitar apo ndonjë person i cili do të ndihmonte për të dhënë informacionet e duhura apo informacionet të cilat do të vijnë tutje në hetimin e këtij rasti. Ajo që mund të themi se prokuria ka mënyrat e saj të veprimit, do të veproj besoj edhe më tutje bashkëpunim me policinë e Kosovës për të bindur do të thotë të dyshuarit që të bashkëpunojnë si mos lehtësuese për ta dhe të njëjtit, ndoshta do të binden për të shfrytzuar këtë drejtë. Mos të harrojmë faktin se... Pra, u është bërë...